Dhe ja ku jemi prap këtu, në një kohë kur nuk e prisnim, në një kongres të jashtëzakonshëm, për ta lidhur fillin e këputur arbitrarisht këtu e 2 vjet më parë, duke pasur në sfond ngjarje të shëmtuara që fatkeqësisht tani më kanë zënë vend në analet e partisë sonë. Në një kongres të jashtëzakonshëm, me përkrahës të jashtëzakonisht të denjë, si që jeni ju, e zakonshme është energjia e mirë, dëshira për të ndërtuar kulmin tonë sa më të sigurt dhe për të bërë konkuruese midis vlerash të përhershme të demokracisë dhe të kulturës në përgjithësi. Po kjo frymë, po kjo atmosferë, shenjon energji të përtrira edhe sot këtu, kur jemi buzë fillimit të punimeve të këtij kongresi. Si që na është e njohur tani më, kongreset nuk janë vetëm organe që zgjedhin strukturat e larta partijake në vertikale dhe dokumentet e rëndësishme në të cilat thirret puna e një partije politike, por ato mrekullisht sjellin edhe një dimension tjetër më jo konkret, që është fryma e një partije politike, konturet e lehta të funksionimit të saj të përditshëm drejt qëllimeve madhore që ka. Ne jemi strukture aliancës për shqiptarët. Jemi strukture lidhur e aliancës, së cilës i ka rënë në hise të përjetoj tentimin për të zvaritur atë në qarqe ku nuk i përket, qarqe ndaj të cilave gjithnjë e kam bajtur të mprehtë gjuhën e kritikës. Prezenca jonë kaq kumbuese sot këtu është shenjë fitores përfundimtare ndaj tinëzaris, arbitraritetit, mosinqeritetit dhe rënjes morale. Ne jemi alianca që nuk kemi pyetur kur se kush janë propozuesit dhe cilit blok politik do t'i shërbej për pik të politikës ditore një vendim aliq që është dashur të përkrahim. Për ne ka qene mjaftueshme që ky vendim të jetë nanën e shqiptarve, dhe shqiptarët tanë e din këtë, e kanë dierë në këllë lëkur, e kanë vlerësuar dhe kanë për ta vlerësuar edhe në ditët në vim. Ne jemi alianca që kemi pranuar të bëhemi pjesë e qeverisë në vitin e fundit të mandatit të saj, duke rezikuar të shëndrohemi në shënjestër të shigjetave të helmatisura të kritikuesve, vetëm për të mos lejuar që shteti të dalë nga orbita e tij euroatlantike, vetëm për të mos lejuar që në Evropë të krijohet një Serbi e dytë që ka herë ka mbyllur derën që shtëpia ka perëndimin.